السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Transmeton Imam Muslimi dhe Ibn Abi Shejbe dhe shumë dietar tjerë të hadithit, ngjarjet e fundit të jetës e Umerit radiallahu anhu, pasi që është plagosur nga ebolullet el-Mejusi. Në këto momente, Umeri radiallahu anhu ka thënë shumë fjallë interesante, ka dhënë shumë këshillat të mahnitshme, por që krejta për këtën e fjallëve nuk kena mundësi me shpjegu. Sot do të ndalim vetëm të një prej tëre, ose të dy fjallë që janë gjashme njëra me tjetra. E para është rasti kur ka hip një Abbas radiallahu anhu, të Umeri radiallahu anhu, për deri sa i ka qenë i plagosur, dhe e kanë po edhe shok të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se këto është edhe përfundimi jetës ti, për shkak se gjaki nuk kanë pas mundësi me andal. Dhe i ka thënë pastaj Ibn Abasi, është mundu me qetsu Umerin radiallahu anhu dhe mi a thonë do fjallë të mira, para se me dalë për i kësaj dynjaje, dhe i ka thonë që sa nderë për ty, e ke shëqru pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, dhe i ka vdek duke qenë i kënaqur me ty, po ashtu Ebu Bekrin radiallahu anhu dhe i ka vdek duke të lënë ty khalife duke qenë i kënaqur me ty, dhe ke vepru kështu dhe ke vepru kështu. Pastaj Omer radiallahu anhu i thot wa ditu anni akhruju min ad-dunya kafafan la liya wa la alayya. Kisha me pas qef me dal pe kësaj dynjaje duke mos marr asgjë nga koha sa kam qenë khalife. Për të mirave, dhe më për sevapit. Thot, madje thot, kisha shpresu, isha ku një knaqër, si kur të kisha dal nga kjo dynjo, në qëtë periudë sa kam qenë khalife i muslimanve, edhe mos me pas as sevape, as gjenohe. Me më logarit vetëm aja koha para se më bo khalife i muslimanve. Po ashtu e transmeton Ibn Abi Shejbe, thot Ibn Umeri, djali vet, thot para se me vdek baba jem, më tha, ma vendos kokën në tok. Ishte në prahrin tim dhe më tha, ma vendos kokën në tok. Dhe unë tha, ja vendosa, i mbledha do teshat mija dhe ja vendosa kokën mbi teshat mija në tok. Tha, më tha, unë, qështojmë të nam, mos të pas nona, dhe që përdojmë si shpreje, edhe të ara përdojmë, mos të pas nona, unë e thash vendos ma kokën tokë. Me i transmitim tjetër, vendos ma faqën e kokës në tokë. Edhe thotë, kur ja vendosa, elqova komplet në tokë, tha e dëgjova duke thonë, uajlun li Umar, in lem jakfir Allahu lehu. Mirë për Umerin, nëse Allahu nuk ja falë atina. Këto ndjenja të Omerit radiallahu anhu në momentet e fundit jetës dhe këshillat e ndryshme që janë ndërlidhë në ato momente që janë shumë vështira, e tregojnë se Omeri radiallahu anhu ka jetuar me këtë breg. Ka jetuar me këtë ndjenjë. Për arsye se nuk ka mundësi në momentet e fundit jetës me të ardhë këto fjalë, mi gjetë këto ndjenja, mi shprehë këto mënyra dhe mund shprejhjeve, pa pas qenë kjo ndjenje jotja, njëtën tonë dhe të përdiqë. Dhe një gjë e tilë vërtetohet nga Umeri radiallahu anhu, që shë transmiton Humejdi në musnedin e ti, thot, njëherë Umeri radiallahu anhu e thiri Ibn Abbasin dhe Uthman Ibn Affanin radiallahu anhu ma, që të vinë të shtëpia e ti. Dhe kur erdhen atë të dytë, hynë në brenda, Umeri kishte pas disa para me vete, dhe më para vetit,
dhe pastaj jav dha aty në jav hudh jav gjujti aty në deve dhe ju tha më kanë arë këto paro dhe unë mendova kujt mi adhën dhe nuk pash dikush që ka familje më të madhe se sa ju dy. Andaj merni këto paro, ndoni me zvetit edhe nëse te pron diçka këthene të do më hunë të pasuria e shtetit. Thot Ibn Abasi, Othmani e mërë një pjesë. Kurse unë, para se më largu, thash edhe unë pe marë pjesën temë dhe i thash Omerit, e nëse nuk në del, ti pëthu nëse të pranë, këthene pjesën tjetër. E nëse nuk në del, do të vim prapë me lypët e ti, apo? I thot kështu Omerit. Omer radiallahu anhu i thot mirë për ty. Mirë po thot një shprehje mirë për ty, përdoret edhe në aspektin e lavdrimit. Arabisht. Thot, ku i shkon gjendja jote, ose si kish me qenë gjendja të Allahu, në kohën kur pejgamberi dhe shokët e tij hanin buk të thot. Ku kishe me gjithë vetën të në atë situatë? Kur në atë momente, të fështira, pejgamberi s.a.s. dhe shokët e ti nuk gjenin shka me hongër, hanin buk të thot, hanin buk të prishur. Tha i thash, Ibn Abasi tha i thash, o meja të djallohu anhu, po, por tash, ty të ka hapë dynjoja, të ka dhonë kjo mundësi, kurse pejgamberi s.a.s. nuk ju ka dhonë kjo mundësi. Si ku t'ju kishtë dhonë pejgamberi s.a.s. kjo mundësi, dhe da kishtë ndonë, ndryshet shpendon ti. Kur i thot Ibn Abasi kështu Omerit, se Ibn Abasi ka qenë dietar i madh dhe Omeri e ka dashur shumë Ibn Abasin edhe ka qenë pe djemve më të ri që kanë edhe nga të Omerit, që e ka pas konsultus, për shkak dijes që e ka pas. Edhe në shumë çështje, edhe pse Omeri ka qenë shumë më i vjetër se ai, 30-40 vjet, në shumë çështje e ka pyetur Ibn Abasin. Thot transmetuesi kur e kanë dëgjuar Omeri këtë fjalë për Ibn Abasin, ja ka nisë me qajt. Se e ka friksu me një rast dhe më hunë me pejgamberin sa salem, sa i kesh me da ma ndryshet se ti. Thotë mire, qysh kesh me da pejgamberi? Kalzom, nështë unë jam të gabu, qysh kesh me da pejgamberi? Thotë pejgamberi kesh me nal një pjesë për veti, e kesh me jalon pjesën tjetër muslimanve. Kesh me nal një pjesë sa ka nevoj për veti, e kesh me jalon pjesën tjetër muslimanve. Thotë ti nuk penal as një pjesë për veti, e pja jep këtë pjesë, këtë shajki muslimanve. Atëherë Omeri thotë prapë që fjallë, thotë vallahi, thotë, isha koni knaqër me dalë për kësaj dynjoje, edhe mos me marë gjatë këti odheqe, gjatë kësaj odheqe, asë se vapë, asë gjëna. Këndjejmë lazni, që këna kalëzhu për Omerit radiallahu anhu, për një me ashtë shumë ka mundësi, ndoshta, shumë ashtë e randë më përsërit në histori. Për asyë se gjithë khilafeti Omerit, e Ubekri, ma përpare se Omeri, po Ubekri ka pas khilafetin e shkurt. Gjithë udhëheqja Omerit ka qenë udhëheqje që nuk përsëritet në histori. Për këtë arsye dhe Allah i ka dhonë gjithë atë bereqet. Dhe një për këtë në shkaqeve është se Omeri radiallahu anhu nuk ka mendu asgjë për kësaj pasurie për vetën e ti. Nuk ka këshur asgjë për kësaj pasurie për vetën e ti. Dhe na kina spiku disa fjallë të Omerit lidhje me këtë qështje. Po ajo shka është interesant, frika e madhe e Omerit radiallahu anhu me gjitha punë të mëdhaja të mira që janë bërë gjatë khilafetit ti 10 vjeqarë. Kjo është diçka domthonë e çuditshme. Mi krahasu veprat e Omerit radiallahu anhu me këtë umetit mas ti, nuk ka krahasim. Me këtë umetit mas ti, nuk ka krahasim. Kurse frika e Omerit pastaj, prej denimit, mos ka hi dishka në hak, mos nuk i ka qu dishka në vend, ashtë e pa imaginushme. Na nuk i na musim e kuptu, sincerisht. Dhe mund ka shumë raste të Omer radiallahu që është shumë problem nga njëherë edhe me kuptu, qysh ka mujtën derin që të deregje me ndje për gjithësi. Qysh ka mujtë derin që të deregje me ndje logarin e Allah të zëvëgjet. Sa që deni dhe mohon kur ka ndodhë varfria e madhe në kohën e Omerit, Allah e ka sprovu njëherë në kohën e Omerit, muslimant me varfrit madhe dhe është quajtur viti varfris, viti uris, kështu është quajtur, viti i uris dhe është quajtur viti i plonit.
viti i hirit, hirit zjarmit. Pra sy se njës kam pas shka me hongur edhe zjarmat shka i kam përdor, ju në shuk, kan me t'hi. Pra për këtë asy u qujt viti i hirit. E Omer radiallahu anhu, që deni jo, dhe mo natë ko ka hongur njët si muslimant. Edhe me pas edhe mi prud dikush dishka shtes nuk ka hongur kushtë. Për asyje në dërgjegjës të madhe që ka pas me vetën e ti. Deri sa, dhe mund gruja ati Atika, thot, nëse dikush kish më shkatru, sikur të kish me vazhdu që i ke uria, i pari kish me qenë Omeri. Se nuk ka pranu kur gjatë, dhe mund, qatë shumë e ka ndje gjendjën e poplit, që vetë ka qenë ma ketë sa ta. Edhe si kalon as familjen e vetë, as me hungur, dhe mund ushqime, dhe nësi ju ka nërë dhurat për dikujna. E tash me marr me krahasu gjendjen e Omerit me gjendjen tonë përditshme, nuk është mirë me këshyrë në aspektin e pesimizmit, jo. Ju me honë që qërë Omerisha ka qenë, jo, sa i ka qenë Omer. Po me gjithat me këshyrë në aspektin e optimizmit në veprat mira. Veprojmë diçka, punojmë diçka dhe themi pravë në fund, ndoshta Allah i na pranon. Kështu është cilësia e besimtarve. Allah azza wa jalla kur i përshkon besimtar thot wa qulubuhum wajila. Edhe zemrat e tyre janë wajila, kanë thonë dietar, e kanë një farë ndjenje të frikës masi ti bojnë punë të mira. Jo më shoqëruaj ndjenja e frikës, më thonë ja Musa pranon Allah. Jo, kështu zguxon muslimani më kon. Muslimani më thonë inshallah Allah i ma pranon. Po megjithatë ne kanë një ndjenjë vetveten e vet që nuk e di sa e kumbo, nuk e di a kumbo mirë, inshallah Zoti i më fal gjënohet e kështu me radhë. E sa më shumë që e ka njëri ndjenjen e përgjithësisë, ndaj Allahut azza wa xal, aq më shumë e din se nuk i ka çu, nuk është konform asoj që Zoti kërkon prej tij. Për këtë arsye edhe friksohet që ndoshta i kalon mangut. Po normalisht nuk mrin frika deri këtë drejxhe, që më thonë çikash vjet, çikumbo, vërem me kumbo punë të mira. Mos të më llogaritë as gjëna as sevap. Këtë e thot vetë Omer radhiyallahu anhu. Në 10 vjet e kohës ti më të mirat që kanë qenë, për shkak përgjithësisë pushtetit, se pushteti ka një përgjithësi tjetër, nuk ka si ku një individ i thjesht. Jo, pushteti është këtë tjetër tim. Për shkak përgjithësisë më dhe thot hetë çto 10 vjet sikur mos të pas ekzistuhej. Nëse kisha mujë çështë për mua kohën në rregull. Sikur të kisha mujë 10 vjet mos më shkruaj hiç Allahu kurkun. As mirë as keq, por mua që isha koni i kënaqur. E ato tjera që a i këmbo, ato tani inshallah më pështojnë për Allahot. Vlazni, kjo, kanë thonë djetartë, është për gjdo përgjithsi që e më njeri. Përgjithsia përgjithsit është ma e madhja. Por gjdo përgjithsi që e ke marë, ta kanë thonë muslimant, ta kanë besu muslimant, dhe ti je i pajtimit me kry qatë punë. Pa më varsi që farë punë është. Edhe nësë është punë e thjeshtë. Përderisa muslimant nuk i marrin punë të thjeshta me përgjithësi, kur s'kan me mrim i marr punë të mëdha me përgjithësi. Këta më në rregull. Nëse ta jep dikush një punë thjesht me punu. Pe përmendni një shembull shumë thjesht. Nëse e ke marrë një përgjithësi me fshi xhamin dikon me një vend, këtu ose ku dush dikon. Edhe herë vjen e fshin, herë vjen, herë nuk e fshin. Herë është në rregull, herë nuk është në rregull. Kjo aludon që nëse ndodhte shumë për njerëzve, tash të marrim vesh një, nëse ndodhte filoni e ka marrë një punë tjetër, filoni një punë tjetër, pej punëve të mira, nëse e shet që krejt të punë të vogla ngecin, a lëdon që asë një unë i pejneve sena për punë mëdhaja. Dhe kjo është sunet, legji Allahin tokë. Nuk ka mësi punë më kry, pa e pas përgjithsin maksimali për qatë punë, pa më vasish farë punë është. Kër musliman punë të vogla i kam përgjithsin e madhe, Allahu pastaj ja u letëson që mi marë punë të mdhaja. Kurse kërë musliman punë të vogla i kanë, i qojnë halakam, Allahu nuk i lenë mi marë punë të mdhaja, se e bojnë edhe ati halakam. E kur të bojnë ati halakam, pastaj prishët dënjoja. Shkatrohën gjërët. Për këtë asy edhe pozita e muslimanve që është sot, në këtë dënjo, në këtë koqena, muslimanoni që është për shkak tjerëve. Ja. Fa i kryesorat për shkak muslimanëve. Muslimanët e kanë qitë pozitë që kanë për shkak vetë vetës të vërë. Vëllai nuk pëthamë këta veç kështu, këta pëthamë që i kanë thonë këtë djetarë. Arsyja kryesorë pëse muslimanët janë qitë gjendës janë vetë muslimanët. Nuk ka arsyja tjera.
Omir radiallahu anhu, po kthena prapë Omire, njëherë ka qenë me një shok të hes rrugës, edhe e shef një hurme në tokë, thot mirë qatë hurme. Thot për shka me bo me një hurme, thot mirë. Shkon pak ma në tonë e shef edhe një, thot mirë edhe qëta. Kur afrohën gatë me shku, me hinë në qytet Medine, thot kapi që to shka i morit që ti të një kazan i hurmeve që aty. Thot se hurme, thot mushët. Hurme mushët. Qështu bëhen qështet e mira. Janis me dvoglë. Pun të vogla i krynë mirë, kapa, këto pun të vogla e marrin edhe e kërkojnë atë madhën. Dhe vjen dhe të e marrin. Nëse një pun të thjesht që e ki, shumë ashtë e thjesht, nuk ta një heq, atëherë ti nuk ki nevoj me folë për kërkan heq. As ki nevoj me diskutu për as një tem. Nëse një tem e vogla e thjesht tu ka besu, atëherë mësu angazho për as një tem tjetër. Dhe për fat keq ata që ka mas shumë t'i flasin për temat mdhaja, shiqoni i mirë, i kanë temat e vogla, punët e vogla që do të më kryi, i kanë neglizhume, nuk i kanë rregull. Shumë për muslimanëve që sot i drejtojnë këtë dynjon, këshënë, pikën e po këshënë, me kuran që i kanë punët. Veqit pikë këshënë, me kuran që i kanë punët. Sot din me lezu kuran, nëse din me lezu, a e din me lezu tamam që shdohet. Pastaj, sa herë e lezojnë kuranin, veç vetëni, ba një pykje. So mirëni me Koranin, so angazhoni me Koranin, kime po që mbikën e parë që të dështojnë. Pse? Se qështu e dënë shejtani, vazni. Kjo është trik, kjo është metode shejtanit. Të ljargon për i punëve tuat për ditëshme, që ka duhet mi bo edhe qënë tema të larta që ti mu angazhu me diçka, mu lodhë me diçka, me mush atë bëshlëkën tonë, me mush asë vrastinën tonde, që tani ti mësë me pas vakë mu marë me punët e tuat për ditëshme. Andaj të doshë u lezër, Omer nuk ka, radiallahu anhu, edhe nuk ka me pas. Madje, Omeri e ka pas garancimi për pejgamberi, samë sikur të kishe pas pejgamber, a i kishë me qenë pejgamber, mas pejgamberi s.a.s. Po nuk ka, Allahu nuk ka shku pejgamber, mas Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Po ka musliman që mundohën me marë mësime pe fjalëve të Omerit, edhe pe gjesteve ti. Mësimi më i mirë në qëtë rast me Omeri, radiallahu anhu, është, që ta ndjejmë përgjësinë në çdo punë që e marrim. Ta marrim për zemër, edhe nëse është punë e thjesht, edhe nëse është punë që ty doko që nuk ka, për deri sa e ke marrë, dosh me kry që shdohet. Nëse muslimanti i kryjnë si cilit detyrat e shtëpisë që shdohet, Allahu Azza wa Jalla ka me alecu me kry detyrat e umetit. Amo pa i kry detyrat e shtëpisë, smuj me kry detyrat e umetit. Kurse na jena të ngarku me kry detyrat e shtëpisë dhe detyrat e umetit. Të dyat. Po t'i krymë në tonat, pastaj Allahu në lecon, mi au lecu edhe tjerve, edhe me qenë pranë tjerve, edhe mi u gjindë edhe tjerve, kur ata kanë nevoj për neve. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad.